nuk e mshel dugojnë ditë gjumaje. Për me falë gjuma, sot, ka mushteria. E manë qelë për me garantu fitim. Edhe tjetëri e mshel, pa marësish mundësis me fitu, vjen gjami edhe falëtëm. Cili ka marë sebebet për me fitu? Ti, nëse ti e mshel për gjuma, apo, me kalkulimet materiale, ke hupë. Po me mendimin e mirë për Allah ke fitu. Me qka du të mërdu? Me mendim të mirë, apo me kalkulim të mirë, kur si me shpë Allah, material. Nuk është një si me tu i nështruar, si i rebeluar, si i penduar dhe si me katar, nuk është njëtëm. Sa Allah tha, e fenegjer lë muslimin e kelli mujrimin, a thua valë mendua se kena me i trajtu njëjtë besimtarët dhe mëkatarët dhe kriminalet, ma e lekum kefe të ahkumun. Qka është puna juaj që kështu mëra për gjykani? Me ne të ka thonë, se vaun ma hjahum o me matum, a mendua se kanë me pas një tjetë në vdekin?